I nderuar Kryeministër Albin Kurti, i nderuar Ministër Hajrullah Çeku, e nderuara familje Pallaska, mirë se keni ardhur, të nderuar profesor, artist, student, kolegë dhe gjithë ju të tjerët, mirë se keni ardhur. Në promovimin e monografisë për artistin Shani Pallaska, një nga shtyllat kryesore të teatrit në Kosovë, që për autor ka Visar Krushën dhe është botuar nga Integra, mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit e Republikës së Kosovës dhe Fondacioni Rockefeller Brothers. Shani Pallaska, emblemë e një epoke, është libri i pestë në serinë e monografive për artistët e shquar nga Kosova, të botuar nga organizata Integra. Libri shpalos jetën dhe krijimtarinë artistike të një artisti të madh, një aktori të madh, që ka ndërtuar një karrierë të bujshme me qindra role në teatr, radiodrama, film dhe televizion, por edhe si udhëheqës i teatrit. Sot, më 13 janar, në përvjetorin 27 të vdekjes së Shani Pallaskës, botimi i këtij libri hedh dritë në këtë figurë emblematike të arteve skenike të vendit tonë. Duke dokumentuar veprën e tij dhe duke përçuar atë te publiku si një gur të çmuar të trashëgimisë sonë teatrore dhe filmike. Ftoj për një fjalë rasti ministrin Hajrullah Çeku. I nderuar Kryeministër Kurti, e nderuara familje Pallaska, i nderuar Visar Krusha, autori i monografisë së Shani Pallaskës, të nderuar përfaqësues të organizatës Integra, të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës dhe të Teatrit Kombëtar të Kosovës, të dashur artistë, studiues, dashamirë të artit dhe kulturës, zonja dhe zotërinj, mbrëmjet e tilla i mirëpresim gjithmonë me shumë kënaqësi, pasi që janë rikujtim dhe festim i historisë sonë të pasur artistike dhe kulturore. Janë nderim për jetë të tëra të kaluara në ndjekje të një ëndrre, një ideali, një thirrjeje. Jeta e Shani Pallaskës ishte e tillë. Monografia e titulluar Shani Pallaska, emblemë e një epoke, me autor Visar Krushën, e stampon rolin dhe portretin e pazëvendësueshëm të Pallaskës në historinë e artit dhe sidomos atë të teatrit dhe filmit në vendin tonë. Monografia është dokument i rëndësishëm kulturor, studim dhe hulumtim serioz me burime dhe dëshmi të vlefshme arkivore që i shtohet me dinjitet kujtesës sonë kulturore. Gjithmonë e përcjellur edhe me rrethanat dhe kontekstin e kohës, atë historik, shoqëror dhe artistik, ky libër, përveç se është testament me vlerë, është edhe udhërrëfyes për gjeneratat e reja. E falenderoj organizatën Integra dhe autorin Visar Krusha që me përkushtim, me profesionalizëm dhe me vendosmëri vazhdojnë misionin e dokumentimit të figurave artistike të Kosovës. Uroj që ky partneritet mes Ministrisë së Kulturës dhe nismave të tilla të vazhdojë edhe tutje. Sot shënojmë edhe përvjetorin e 27 të ndarjes nga jeta të Shaniut. Edhe pse përvjetorët shënohen gjithmonë me zemër të rënduar, këtë herë familja, por edhe ne, shoqëria, kanë një mjet më shumë me të cilin mund ta kujtojnë dhe nderojnë jetën dhe punën e tij. Institucionet tona të kulturës janë përherë mirënjohës për rolin e pionierëve që kanë trasuar rrugën e vështirë që sot ato të qëndrojnë në këmbë dhe të kenë pas histori të vlefshme. Teatri Kombëtar i Kosovës e njeh Shani Pallaskën si të tillë, 50 vite karrierë me mbi 130 role teatrore, vërtet i japin Shaniut epitetin embleme e epokës së artë të teatrit shqiptar në Kosovë. Duke nderuar Shani Pallaskën sot, Ne nderojmë një epokë të tërë të teatrit tonë dhe riafirmojmë vlerën e artit si themel i identitetit tonë kulturor. Jemi përherë falënderues kontributit dhe jetës së tij. Ju faleminderit dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme. Faleminderit ministër, tani për një fjalë rasti ftoj profesorin Fadil Hysaj. I nderuar kryeministër, i nderuar ministër, familje e të madhit Shani Pallaska dhe miq të skenës. Kam pas shumë dilema çka me thonë për një artist të madh dhe mos me qenë njëjtën kohë i brengosur për pamundësinë me thonë më të mirën e mundshme, për shkak se kur flitet për një artist, flitet për gjithë ata personazhe që realisht kanë vdek ose janë zhduk, edhe në periudhën sa ka qenë gjallë. Kjo është fati tragjik i, i artit të aktorit dhe gjithë atyne që e krijojnë skenë. Sepse kjo është edhe misioni i shenjtë, po dhe i mallkum i këtij arti, që krijon landën krijuese e ka vetë njeriun dhe jetë. Krijon jetë e cila ka vetëm dy orë e gjysë jetë, mandej rikthehet prapë në reprizën tjetër, prapë pak më ndryshe. Te na jetojnë një vjet, dy ma shumë jo, në shtetet përreth ndodh deri 40 vite. Kam pa në Zagreb dy aktorë që kanë fillu një shfaqje kur ka qenë të ri, dhe deri sa ka qenë moshën që ka qenë Shaniu, shfaqja ka, ka ekzistu. Është hjek repertar vetëm kur ata mos kanë mujtë me dalë skenë. Kjo është pjesa tragjike e kësaj marrjes me, me artin aktorial, artin skenik në të ne. Për mu janë herojt më të mëdhaj të artit, sepse sakrifikojnë vazhdimisht, çdo natë kur dalin skenë, është sakrificë. Edhe përdorin jetën e tyne, shpirtin e tyne e japin, rikthehen prap, përfundojnë në fund harresë. Kështu që unë kam mundu me gjetë çka është e mundur për me dhënë një portret të Shani Pallaskës. Kur kam ardhë në, në Prishtinë mas studimeve në Sarajevo, shfaqja ime e parë me pak aktorë ka qenë Roja e Shiut e Ymer Shkrelit, cili ka, ka, ka punu me Shani Pallaskën dhe Dibran Tahirin. Skenografinë e ka punu Agim Çavdarbasha. Në një objekt shahu, me figura të mëdha sa aktorët, dhe Shani Pallaska dhe, dhe Dibran Tahiri kanë ba mizanskena mbrenda atyne figura. Fatkeqësisht shfaqja nuk është majt gjatë, kritika asaj kohe e ka anatemu si eksperiment që jashtë krejt standardeve. Shani Pallaska ka ndihmu shumë me dhe na ka inkuraju që duhet me reformu teatrin shumë. Na ka, në një farë mënyre, kjo ka qenë komunikimi i parë me një shpirt të madh artisti i cili ka qenë i gatshëm se za pjesë moshës tij me ba të pamundshmen edhe me, me, me mbështet inovacionin. Kështu ka fillu, mendoj se Erveheja si, si shfaqja e parë që ka sjell një gjuhë moderne në skenën shqiptare, nuk ishte qenë e mundur pa Shani Pallaskën. Mendoj që ai tonaliteti, aktrimi i tij, pak e, e, një teatralizëm brehtian, çfarë e ka pas ai, e ka imponu si formë edhe te aktorë tjerë, edhe mendoj që Muharrem Qena, përmes Shani Pallaskës e ka kriju stilin e tij, cili nuk e ka pas edhe te shfaqjet tjera në atë përmasë sa ka pas te Erveheja. Pastaj, kur ka ardhë gjenerali i ushtrisë vdekur, ky romani i, i me një regjisor i cili nuk është çu për inovacion, inovacione të mëdha në Shqipëri, ka ba në Kosovë shfaqjen më inovative në atë kohë në Ballkan. Mendoj që qasja që ka pas Shani Pallaska ndaj, ndaj personazhit gjeneralit, mënyrës se si u ka qasë ai, ka qenë imponuese. Nuk ka pas regjisor që ka mujtë me përballu imponimin stilistik të ligjërimit të skenik. Edhe një farë mënyre në vend që ky me e njek regjisorët, regjisorët e kanë njek atë. Kjo ka qenë mënyra se si ka punu ai. Pastaj ka qenë edhe një nëse më i vë, po. Kërkoj falje që mundem pak me u majtë ma gjatë, por jo shumë. Po, për mu, prej shfaqjeve më të fuqishme dhe ku aktori mrrin në nivelin më të lartë është shfaqja e fundit që ka punu ai. Është garderobisti e Po, me regjinë të Selami Tolakut. Po, dhe shfaqja ka pas një përvoj, unë tash po du me, mos me u lodhë juve, po du me lexu një shkrim që kom bo unë për këtë shfaqje dhe për Shaniun në 25 shtatit 95 në revistën Teatri. Ata kemi pas një revistë për teatri, ka pas 5 numra, kur ka ardhë liria, nuk kemi mujtë me vazhdu, se s'na ka mbështet kërkush. Po e lexoj këtë tekst me dëshirën që të s'pakut të kuptojmë se si ka ndodhur një integrim i jashtëzakonshëm i një aktorit, një prosedeu të tillë madhështor skenik, me një personazh cili ka qenë i frymëzuar nga mbreti Lir. Po e lexoj ashtu si është, për mos m'u shkep shumë se unë e di m'u shkep pak më tepër. Të vetmet role që aktori nuk arrin t'i përvetësoj si duhet, janë ato që imponohen t'i luaj jashtë skene. Jashtë skene, në teatrin jetësor, ai rëndom sillet si një aktor diletant, me plot grimasa e veprime patetike, me të cilat shpesh e zhgënjejnë adhuruesit e vet. Sëri, personazhi i tragjikomedisë Garderobistit të Ronald Harwoodit, që në fund të këtij sezoni pati premierën e vet në Prishtinë, jashtë skene është një qenie e smur që lëngon, është një deponi dromësash shpirtërore e morale, të padenja për heroin tragjik që aq fuqishëm i kishte ngjallë skenë. Jashtë skene ai lëngon nga frika se vdekja të cilës ai e mbishtnon duke mshehur nën maskat e personazheve të Shekspirit, siç është Hamleti, Richardi, Macbethi, Otello, dhe së fundi dhe edhe në maskën e mbretit Lir, duke marrë prej tij matuposjen, çmendinë, tashmë edhe vese të tjera, mendimet dhe emocionet që ka ky personazh. Ikja nga vdekja duke aktruar aktin e asaj çdo natë në skenë, një ditë e ka fundin e vet si edhe shfaqjet. Me kohë edhe në fytyrën e tij një dorë e padukshme e bën makiazhin e përfundimtar të jetës. Shani Pallaska, duke qenë edhe vetë aktor i një kategorie të lartë, nuk e ka pas vështirë të njohë botën e mbrendshme të një personazhi tepër kompleks, çfarë ishte Sëri i dramës së garderobistit të Harwoodit. Njësoj si Sëri që ik nga spitali për të mos anuluar shfaqjen e paralajmëruar, Shani Pallaska iu kthye skenës së dramës shqipe në një rol të madh në çastet e agonisë më të madhe të teatrit tonë. Ai ishte aty që t'ia rikthejë dinjitetin e humbur këtij teatri, i cili ka mbrenda vetes mallkimin edhe shëltrinë në njëjtën kohë. Është fat i madh për aktorin që në kohën e duhur të aktrojë personazhin i cili mund të jep maksimumin nga vetja. Shani Pallaska përveç talentit të rrallë që dispononte kishte edhe fat të mirë që në kohën e duhur të aktrojë rolet e duhura. Përveç shumë roleve që la, që luante, që lanë gjurmë në aktrimin shqiptar, mund të veçohet roli i gjeneralit të ushtrisë së vdekur të Kadaresë, pastaj i Vladimirit në Duke pritur Godon dhe të Beketit, e tani së fundi roli i Sërit në garderobistin e Roland Harwoodit, për të cilin lirisht mund të thuhet. Sublimon tërë potencën artistike që disponon ky aktor i madh i skenës shqipe. Shani Pallaska disponon për mrekulli me një gamë të gjerë arsenali shprehimor aktoresk, prej intonacioneve të ngjyrimeve vokaleve të shprehura si psherëtima deri te shpërthimet eruptive të aktrimit të tij, që japin një peshë të një tragjedi antik. Prej grimasave e gjesteve të imta deri te gjeste të mëdha që përshkojnë tërë skenën, e cila duket e vogël dhe e pamjaftueshme për një aktor të kësaj kategorie si ai. Loja e tij shorton mrekullueshëm nuancat e holla psikologjike me groteskën, tragjikën me komikun, si dhe asimilon dhe të cilat i asimilon dhe arrin në një lehtësi të jashtëzakonshme duke rrezatuar me një energji çfarë disponojnë vetëm aktorët e mëdhenj. Kur shef njeriu nivele të tilla të aktrimit në skenë, që ndodh shpesh të ngriten lart mbi nivelin e shfaqjes ku aktrojnë, arti i tyre imponohet si vlerë në vete. Shani Pallaska pa dyshim është aktori që ka lënë gjurmët më të thella në aktrimin shqiptar, duke bërë atë një aktrim që më shumë se se gjithçka mund të trajtohet si shkallë si, si shkollë e aktrimit autentik shqiptar. Faleminderit profesor Hysaj. Tani për një fjalë rasti ftoj autorin Visar Krusha. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që keni ardhë, faleminderit zotit ministër për fjalën edhe faleminderit profës Padel. Jam shumë i lumtur që sot me 13 janar, në përvjetorin 27 të vdekjes së Shani Pallaskës, po e nderojmë figurën e tij me këtë libër, duke e dokumentuar krijimtarinë e bujshme të një pionieri të teatrit profesionist, njëri nga shtyllat kryesore të arteve skenike shqiptare, i cili përgjatë karrierës së tij gjysmëshekullore, me një përkushtim dhe dashuri të pashoqe për punën e tij, duke mos u ndalur deri në ditët e fundit të jetës, ka krijuar me qindra role në teatër, film, televizion dhe radiodrama. Me vokalin muzikal dhe të fuqishëm, diksionin e pastër dhe të rrjedhshëm, aftësitë për transformim nëpër personazhe dhe zhanre të ndryshme, prezencën karizmatike dhe ndjesinë për grotesk, e para së gjithash me punën e tij për t'i perfeksionuar vazhdimisht personazhet që i ka lujtur, edhe pas premierave, qysh ka deklaruar ai nëpër intervistat e tij. Shani Pallaska e ka ndërtuar një standard të lartë të punës së aktorit. Për mu ka qenë shumë frymëzuese, e besoj që të jetë edhe për ata që e lexojnë këtë libër, edhe përkushtimi shumë fisnik dhe modest i Shani Pallaskës edhe si artist, edhe si udhëheqës i teatrit, për t'i ngritur edhe kolegët përreth vetes, në projektet ku ka punuar, por edhe në ato ku nuk ka punuar vetë, Duke dëshmuar edhe një herë se misioni i një artisti nuk është vetëm zhvillimi i tij individual, por edhe zhvillimi i të gjithë individëve të tjerë në mjedisin kulturor ku vepron, e mbase edhe shoqërinë ku jeton dhe vepron, si një kusht për krijimin e një një trashëgimie kulturore, si kjo që na e ka lënë Shani Pallaska bashkë me kolegët e tij, themeluesit e Teatrit Profesionist në Kosovë. Për fund dëshiroj ta falenderoj Kushtrim Koliqin për besimin që ma ka dhënë për të shkruar këtë monografi, Ministrinë e Kulturës dhe Fondacionin Rockefeller Brothers që e ka mbështetur këtë botim, familjen Pallaska për kontributin, Gresën që e ka ndarë shkrimin e saj për monografinë, të gjithë shkrimtarët, gazetarët, regjisorët, aktorët që kanë shkruar për Shani Pallaskën dhe ata që kanë ndarë kujtimet dhe vlerësimet e tyre për figurën e Shani Pallaskës si artist dhe si koleg. Redaktorin Arian Krasniqi, Besar Sllamnikun për dizajnin dhe faqosjen e librit, dy hulumtueset Besa Gashën dhe Dituri Nezirajn dhe tërë ekipin e Integras. për punën e tyre rreth vizimit të librit dhe të kësaj ngjarjeje sonte, Bibliotekën Kombëtare dhe të gjithë juve që na keni nderuar sonte, ju faleminderit shumë. Faleminderit Visar. Tash ju ftoj ta ndjekim një video dedikim nga Gresa Pallaska për Shani Pallaskën si gjysh e si koleg aktor, ku ajo do të ndajë me ne fragmentin nga letra poetike që ia ka kushtuar atij, e shkruar posaçërisht për librin monografik. I dashur gjysh. Ka vende në këtë botë ku hija e përkohshmërisë tërhiqet. Dhe aty, nën dritën e reflektorëve përjetësia ngre kokën si një skulpturë e gdhendur në qiell. Teatri është një prej tyre. Skena. Ajo platformë prej druri që mban peshën e kaq shumë jetëve është për mua tempulli i të pavdekshmëve. Dhe ti gjysh, je prifti i parë i këtij tempulli. Në çdo hap që bëj mbi të, në çdo fjalë që shqiptoj ndjej frymën tënde. Atë erë të amshuar që ngrihet nga thellësitë e qenies sime dhe i jep kuptim çdo gjëje që prek. Ti ishe një krijues, një ndërtues i botëve që nuk ekzistojnë veçse në shpirtin e atyre që guxojnë të ëndërrojnë. Skena ishte fusha jote e betejës, ku luftoje jo për triumf, po për ta shndërruar jetën në art dhe artin në jetë. A nuk është kjo gjysh ajo që e dallon të përjetshmin nga i zakonshmi? Nuk është frymëmarrja që na mban gjallë, por ajo dritë e brendshme që digjet, që shkëlqen dhe konsumon çdo grimcë të qenies sonë. Ti ishe i tillë. Një flakë që nuk digjte vetëm për vete, por ndriçonte rrugën për të gjithë ata që të shikonin. Skena ishte hapësira ku ti përkufizoje veten. Ishte altari yt, vendi ku perënditë dhe njerëzit bashkoheshin përmes fjalëve. Në çdo rol që luaje ishte sikur një perëndi e re të lindte. Dhe përmes saj, ne kuptonim diçka për veten tonë. Sot, unë jam një pasardhëse e përulur e këtij tempulli. Unë ngjitem në skenë jo për të gjetur veten, po për të gjetur ty, gjysh. Sepse ti je atje. Në çdo dridhje të reflektorëve, në çdo tingull të duartrokitjeve, në çdo rrahje zemre të publikut që na shikon. Arti yt gjysh ishte një formë lufte. Një betejë për kuptim në një botë që shpesh refuzon ta kuptojë vetveten. Ti ishe si një ushtar i vetëm. I armatosur me fjalë dhe ndjenja duke u përballur me kaosin. Dhe skena ishte mburoja jote. Ajo hapësirë ku rregulli dhe kaosi takoheshin në një vallëzim të furishëm. Ti nuk ishe një aktor i zakonshëm. Ti ishe si Prometheu që sjell zjarrin nga malet e larta të frymëzimit për t'ua dhuruar njerëzve. Por zjarri yt nuk ishte ai që djeg, ishte ai që ndriçon. Të gjithë jemi të dënuar të zhdukemi. Por ata që krijojnë. Ata që ndajnë një pjesë të shpirtit të tyre me botën e tejkalojnë këtë dënim. Ti ishe një prej tyre, gjysh. Kur ngjiteshe në skenë nuk ishe vetëm një aktor. Ishe një monument i gjallë. Një shenjë që njeriu mund ta mposhtë vdekjen përmes artit. Dhe sot, unë qëndroj mbi skenë me bindjen e plotë se çdo rol që luaj, çdo fjalë që shqiptoj, është një akt rezistence kundër harresës. Kur dritat e reflektorëve bien mbi mua, më duket sikur po përqafoj dritën tënde. Kur duartrokitjet mbushin ajrin, më duket sikur ato janë duartrokitje për ty, gjysh. Dhe kur heshtja rikthehet, Atëherë ndjej më shumë se kurrë praninë tënde. Ti je aty, në atë heshtje, duke më kujtuar se artisti nuk është veçse një vegël në duart e përjetësisë. Ne nuk krijojmë për vete. Ne krijojmë për botën, për ata që na dëgjojnë dhe ata që kurrë nuk do të na dëgjojnë. Dhe sot, Kur unë flas e di se ti po më dëgjon, gjysh. Je ti ai që më mësove të shoh përtej rolit, përtej fjalëve, përtej skenës, përtej trupit, përtej qiellit. Por a je vërtet larg, gjysh? Jo. Ti je këtu. Në çdo grimcë të teatrit. Në çdo dritë që ndriçon. Në çdo errësirë që na përqafon kur perdet bien. Je në çdo tingull që ngrihet nga shpirti im dhe bashkohet me atë tëndin në atë hapësirë të padukshme ku arti nuk ka as fillim e as fund. Ti je fryma që më shtyn të ngjitem mbi skenë edhe kur ndjej frikën të më pushtojë. Ti je drita që më ndriçon edhe kur bota përreth është e errët. Ti je ai flakadan që kurrë nuk shuhet. Ai kujtim që as koha nuk mund ta fshijë. Dhe kështu gjysh. Unë premtoj të mbaj gjallë zjarrin që ti ndeze dikur. Unë do të luftoj për ta mbajtur artin tënd gjallë, për ta ruajtur atë trashëgimi që më dhe, për të qenë po aq e guximshme dhe e përjetshme sa ishe ti. Du fort. Faleminderit Drejta. Duam ta falenderojmë Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani për këtë bashkëpunim. Për t'u njohur më shumë me mjeshtërinë e aktrimit edhe galerinë e pasur të personazheve që Shani Pallaska i ka ndërtuar përgjatë karrierës së tij më shumë se gjysmë shekulli ju këshillojmë që ta lexoni monografinë. Faleminderit për prezencën edhe ndërkohë ju ftojmë për një koktel rasti. Faleminderit shumë.